Shikues të nderuar, mirëmbrëma. Gjykata themelore në Prishtinë e ka dënuar me 6 vjet burg dhe 2.000 euro gjop togerin e policisë së Kosovës Bojan Jeftić, lidhur me akuzën për spionazh dhe armbajtje pa leje. Vendimi u mor pas aprovimit të marrëveshjes për pranim fajësie. Po ashtu Jeftićit ju shqiptua dhe dënimi plotësues, ndalimi ushtrimit të funksioneve publike në administratë publike në kosgjatje prej 5 vjetësh pas mbajtjes së dënimit me burgim. Pas deklarimeve të ministrit në detyrë Nenad Rashić për kërcënime ndaj votuesve serb me vendim të prokurorit të shtetit, 7 serb janë ndaluar në Graçanic në ndyshimet për veprën penale cenim i vullnetit të lirë të votuesve. Këtë e konfirmoi PRTK-n kryeprokurori i prokurorisë themelore në Prishtinë, Zejnullah Gashi. Lidhur me këtë rast janë siguruar deklarata dhe provat mjaftueshme mbi bazën e të cilave dyshohet se personat e ndaluar janë përfshirë në veprime të kundërligjshme që ndërlidhen me veprën e lartcekur, thuhet në njoftimin e prokurorisë. Pas shumë vjetësh pa kryeprokuror të shtetit, Këshilli Prokurorial i Kosovës ka hapur konkursin për përzgjedhjen e kryeprokurorit të ri. Organizatat monitoruese vlerësojnë se tashmë ekziston bazë mjaftueshme ligjore për një proces meritor dhe transparent, ndërsa theksojnë rëndësinë e monitorimit dhe zbatimit korrekt të procedurave. Ndryshimet ligjore dhe rregulloret e reja të miratuara nga Këshilli Prokurorial i Kosovës kanë hapur rrugë që procesi për zgjedhjes së kryeprokurorit të ri të shtetit të ketë legjitimitet përmes zhvillimit transparent të procedurave. Ajo që kërkojmë tash, pse ka ligje të reja dhe kemi edhe rregullore thuajse të rej për çështjen e kryeprokurorit të shtetit, mbetet shumë më rëndësi që mbetet e rëndësishme fakti që me u apliku kjo rregullore dhe ky legjislacion në mënyrë të drejtë nga ana e komisionit dhe që normalisht edhe monitorimi i këtij procesi është edhe më i rëndësishëm se sa ndoshta edhe procesi paraprak për shkak se ky proces po synohet të jetë transparent dhe meritor. Ata që e monitorojnë punën e Këshillit Prokurorial thonë se tash janë krijuar kushtet që procesi të ketë legjitimitet. Kriteret që janë vendosura edhe në rregullore edhe në koncept dokument të ta nxjerrin kandidatin më të përshtatshëm dhe kjo për faktin se koncept dokumentit kërkon që kushdo që jam mësuar në pozitën e kryeprokurorit të shtetit të dëshmojë që ka integritet të lartë, të dëshmojë që ka ekspertizë dhe përgatitje të lartë profesionale dhe për më tepër të dëshmojë që me raste konkrete ka pasur sukses në menaxhimin e landeve, në administrimin e rasteve, sidomos atyre rasteve të komplekse, qoftë të krimit të organizuar, të korrupsionit, të krimeve ekonomike, të pastrimit parave. Referuar afatit të konkursit, pritet që një emër për kryeprokuror të shtetit t'i propozohet presidentës për dekretim, por monitoruesit nuk e përjashtojnë mundësinë e rishpalljes së konkursit për çështje eventuale procedurale. Pozita e kryeprokurorit të shtetit ka mbetur pa emër të ri që nga prilli i vitit 2022, pasi ish presidenti Osmani nuk e kishte dekretuar Blerimi Sufajn në krye të këtij institucioni. Në prill të vitit 2022, Besim Kelmendi u zgjodh ushtrues detyre deri në shkarkimin e tij në vitin 2025. Më tej KPK emëroi Agron Çalajn si ushtrues detyre të kryeprokurorit të shtetit, ndërsa Supremja anuloi vendimin për shkarkimin e Kelmendit, i cili në fund të vitit të kaluar kërkoi vetë të lirohet nga pozita ushtruesit të detyrës së kryeprokurorit të shtetit. Ministri në detyrë i punëve të brendshme, Xhelal Speqla, ka bërë të ditur se janë ndërmarrë hapat e parë drejt themelimit të Gjandarmërisë së Kosovës. Ai ka shkruar se Gjandarmëria përfaqëson një hap të rëndësishëm në konsolidimin e arkitekturës së sigurisë, me mision të qartë për të garantuar prezencë fuqishme shtetërore në funksion të ruajtjes së kufive, integritetit dhe sovranitetit territorial, mbrojtjen nga terrorizmi dhe mbrojtjen e infrastrukturës kritike. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve miratoi adresat e kujtive postare për votimin e diasporës në 22 shtete, ndërsa procesi votimit me postë që ishte planifikuar të fillojë më 25 maj do të fillojë më 21 maj.
KQZ-ja miratoi edhe planin e sigurisë për zgjedhjet e parakohshme parlamentare të 7 qershorit. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve po ashtu mori vendim për miratimin e dizajnit dhe përmbajtjes së flet votimit dhe broshurës për zgjedhjet e parakohshme. Samiti vjetor mes Bashkimit Evropian dhe Ballkanit Perëndimor do të mbahet më 5 qershor në Tivat të Malit të Zi. Zyrtarët e Bashkimit Evropian kanë konfirmuar se Kosova në këtë ngjarje do të përfaqësojë ushtruesja e detyrës së presidentës Albulena Haxhiu. Samitet me Ballkanin Perëndimor mbahen një herë në vit dhe çdo të dytën herë organizohen në një shtet të rajonit. Samiti vjetor mes Bashkimit Evropian dhe Ballkanit Perëndimor do të mbahet më 5 qershor në Tivat të Malit të Zi. Bëhet fjalë për ngjarjen më të rëndësishme politike ku mblidhen 27 lider të shteteve anëtare të BE-s dhe 6 nga rajoni. Ftesat për pjesëmarrje tashmë janë dërguar tek të gjithë liderët e rajonit. Zyrtarët e Bashkimit Evropian kanë konfirmuar se Kosovën në këtë samit do e përfaqësoj ushtruesja e detyrës së presidentes Albulena Haxhiu. Në prag të përgatitjeve për samitin, presidentja e Komisionit Evropian Ursula von der Leyen ka zhvilluar një bisedë me presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić, i cili kishte bojkotuar samitin e fundit të mbajtur në dhjetor të vitit 2025. Sipas zëdhënëses Paula Pinjo, takimi i qershorit ishte në fokus të bisedave me liderin serb, por ajo nuk konfirmoi nëse Vučić ka premtuar se do të marrë pjesë në samitin e radhës. Nuk do ta përjashtoja mundësinë që presidentja von der Leyen të bisedoj me liderët tjerë të Ballkanit Perëndimor në prag të samitit. Samitet me Ballkanin Perëndimor mbahen një herë në vit dhe çdo herë të dytë organizohen në një shtet të rajonit. Është kjo platforma kryesore politike për dialog strategjik midis Bashkimit Evropian dhe rajonit, me fokus në zgjerimin, sigurinë, bashkëpunimin ekonomik, si dhe stabilitetin politik të Ballkanit Perëndimor. U kthehemi zhvillimeve në vend, mundësitë e bashkëpunimit ekonomik dhe investimeve në sektorin e agroindustrisë janë diskutuar në forumin e parë Itali-Kosovë për agrobiznes. Përfaqësues institucional dhe biznese nga të dyja vendet theksuan rëndësinë e partneriteteve dhe shkëmbimeve tregtare. Në fokus ishte edhe krijimi i lidhjeve të reja ndërmjet kompanive kosovare dhe atyre italiane. Ky forum ka rëndësi të veçantë pasi zhvillimi ekonomik nuk vjen vetëm nga kapitali, por ai ndërtohet përmes partneriteteve, shkëmbimit të përvojave dhe lidhjeve direkte ndërmjet bizneseve. Kosova sot ofron stabilitet makroekonomik, sistem financiare fiskal qëndrueshëm, taksa konkurruese dhe një mjedis gjithnjë më të favorshëm për investime. Në vitet e fundit kemi rritur eksportet, kemi përmirësuar klimën e të bërit biznes dhe kemi tërhequr investime të reja. Por mbi të gjitha Kosova ka energjinë e njerëzve të saj si një popullsi e re, dinamike dhe sipërmarrëse, e cila kërkon partneritete serioze dhe afatgjate. Ky forum është një hapësirë konkrete për dialog ekonomik, për shkëmbim përvojash dhe për ndarje të praktikave më të mira në fushën e bujqësisë, agroindustrisë dhe sigurisë ushqimore. Italia mbetet një nga partnerët më të rëndësishëm tregtar të Kosovës, një ndër investitorët të rëndësishëm evropian në rajon. Prandaj synimi yni është të ju sjellim në Kosovë. Rreth 130 punëtor teknik të shkollave publike në Prishtinë kanë hyrë në grevë për shkak të vonesave në paga dhe mungesës së kontratave aktive. Ata thonë se prej muajsh po përballen me pasiguri financiare dhe kushte të vështira pune. Sindikata paralajmëron se greva do të vazhdojë derisa pagat të ekzekutohen. Punëtor teknik nga shkollat fillore dhe të mesme të Prishtinës kanë hyrë në grevë për shkak të vonesave në ekzekutimin e pagave. Ata thonë se përveç pagave të vonuara, po përballen edhe me mungesë kontratash aktive dhe vështirësi ekonomike. Që 4 vite kënejna është të merë. Sidomos me qëta privatnik që janë me kompanija, se këta shtetit i morën me kuj, plus i morën krejt tirat, që ka ju takujnë neve as njës në jepën aty, as poga si pogës në jepet me kuj.
Diko në epet në fund 2 muaj. Të tjerë punëtorë thonë se me pagat aktuale mezi arrin të mbajnë familjet e tyre. Për herë të fundit që kemi marrë pagu kanë 17 i mujt kalum. E tash, në periudhë që ka fillu viti shkollor, dajmë kemi pas problem për paga. Kryetari Federatës Sindikale të Punëtorëve të Sektorit Privat, Jusuf Azemi, tha se greva po zhvillohet pothuajse në të gjitha shkollat e Prishtinës dhe do të vazhdoj derisa pagat të ekzekutohen. Këta punëtorë që janë mbrapa nuk e kanë marrë pagën për muajin prill, që do të këto paga që po i marrim ne janë 390 euro dhe këto kur të vanohen dhe kur dihet që ne pothuajse 90% të punëtorë janë në kredi, dihet se çfarë gjendje mund të jenë, kemi biseduar, kemi kontaktuar me gjithë aktorët relevant, ne kemi menduar se do të gjinet një zgjidhje, kjo nuk është gjetë. Azemi shtoi se kompanitë e kontraktuara nga Komuna e Prishtinës aktualisht nuk kanë kontrata aktive, ndërsa akuzoi komunën për moszgjidhje të situatës. Kompania private nënshuan kontratë me Komunën e Prishtinës për këto shërbime dhe këta punëtorë janë të kontraktuar përmes kompanisë private, por këta njëherët me një rregullore, me një vendim që kemi këta punëtorë në farforme gati edhe janë direkt punëtorë të shkollave. RTK ka provuar të marrë një deklaratë nga Drejtoria Komunale e Arsimit në Prishtinë, por deri në publikimin e këtij materiali nuk ka marrë përgjigje. Në Bibliotekën Kombëtare Pjetër Bogdani, shkrimtari dhe studiuesi Gzim Aliu pranoi çmimin Bar Kombëtar Jakov Xoxa në një nga ngjarjet më të rëndësishme letrare në hapësirën shqiptare. Ceremonia mblodhi personalitetet kulturës, akademisë dhe institucioneve nga Kosova, Shqipëria, Maqedonia e Veriut dhe diaspora arbëreshe. Shkrimtari dhe studiuesi kosovar Gzim Aliu është nderuar sot me çmimin Bar Kombëtar Jakov Xoxa. Gjatë pranimit të çmimit, Aliu tha se përgjegjësia për ta ruajtur fuqinë e fjalës dhe vetëdijen qytetare mbetet detyrë e krijuesve dhe e shoqërisë. Ashtu si fjala e Xoxës i mbijetoi kohës, të bëjmë që fjala jonë e sotme të mbijetoj e të arrijë në të ardhmen. Çmimi Jakov Xoxa na kujton se fjala ka peshë dhe përgjegjësia për ta mbajtur atë të pastër, të bukur dhe të shprehur me vetdije qytetare është e jona. Në ceremoni u tha se çmimi Jakov Xoxa shërben si urlidhse ndërmjet traditës dhe sfidave bashkëkohore, duke nxitur brezat e rinj të kultivojnë gjuhën dhe trashëgiminë letrare shqipe. Që të prek edhe sot. Kryeministri në detyrë Albin Kurti theksoi rëndësinë e letërsisë në kohën e sfidave digjitale dhe shpërqendrimit të vazhdueshëm të vëmendjes, ndërsa ministre në detyrë e kulturës Saranda Bugujevci tha se figura të mëdha të letërsisë shqiptare kanë hapur rrugën për ruajtjen e kulturës dhe identitetit kombëtar. Kur mendimi ndërpritet vazhdimisht dhe përqendrimi është bërë një ndër gjërat më të brishta të kohës sonë, letërsia mbetet një nga format e rrallas që i reziston shpërbërjes së vëmendjes. Ajo nuk funksionon me logjikën e të menjëhershmes, nuk prodhohet për konsum të qastit dhe as nuk varet nga shpejtësia me të cilën qarkullojnë gjërat. Aktivitetet e tjera të ndahen çmime të rëndësishme në emër të një autoritet kombëtar që e kemi në fakt, dhe që të gjithë kanë shtu rrugë për ne, gjenerata që sot jemi dhe kemi të detyra të rëndësishme, që në çfarëdo forme të mundshme ta mbajmë gjallë këtë pjesë. Çmimi Jakov Xoxa synon promovimin e autorëve bashkëkohor shqiptar dhe ruajtjen e trashëgimisë letrare shqipe në të gjitha trevat shqipfolse. Organizata